Bëhemi gati. Bëhemi gati pas. Ndërkohë që ju jap mendimin tim për Gjermaninë, ndërkohë që këtë video e editon i dashuri i motrës. Mirëmëngjes të gjithëve. Kunati. Motra. Më shumë se mu. Qa ka? Unë po bëj 2 vite e gjysëm që jetoj në Gjermani, edhe jam transferuar këtej me I madhi, i dashuri, humanist. bashkëshorti. Kur unë erdha, nuk dija pothuajse fare gjermanisht. Ich bin Qyla. U pani poshtë zote se në harrova që ju nuk dini gjermanisht. Kur vjen këtu të paralajmërojnë për njerëzit e ftohtë, për motin e keq, për ushqimin e keq, çfarë tjetër? Për pjesën e ushqimit, shumë e vërtet, nuk ke ku shkon, nuk ke restorant të hajrit për pos, për të ngrënë biftek nga këto argjentinase, ose ushqim, do të thënë salciçe me patate dhe me salcë, ose kaq. Shoqëria, njerëzit që të mungojnë absolutisht, ne këtu nuk kishim asnjë përveç shoqes time të ngushtë që kisha fatin që e kam 2 orë larg, e cila jeton në shtet tjetër, por okay. Gjë tjetër gogol janë njerëzit gogol. Unë ndoshta nga që jam në një zonë që ka pafund gogol të huaj, edhe pafund gogol shqiptar më tepër, nuk kam hasur pothuajse fare eksperienca negative. Kur më bie rasti që më del ndonjë zonë gogol, më duket qesharake sepse harroj domethënë që po, ka njerëz gogol, prandaj ekziston edhe ajo mënyrë domethënë që thonë që shiko, ki kujdes sepse do t'i takosh. You're always. Se unë edhe jam në punë, edhe kam kontakt të përditshëm me gjerman. Duhet të tregoj pak a shumë edhe se si jam ndjer. Edhe në fakt edhe nga gjë tjetër shumë funny është që kam parë që tek telefoni i kolegut tim, mbiemri im Vorfi është i shkruar Fofi, sepse V-ja në gjermanisht lexohet F. Se kështu ti them diçka? Fakt jam Adriatike Lami Adriatike. Dhe emrin e kam më të shenjtë se sa emisionin tuaj të mëngjesit. Po ta lë, ta lë. Por që gjithsesi, mua nuk besoj se do më shihni ndonjëherë duke u ankuar për Gjermaninë kështu në përgjithësi, se çdo gjë ka të këqijat e veta dhe të mirat patjetër, por kur e mendon kështu përgjithsisht, është ja pak dimension buzëve, por Dua ta mbyll me një shprehje. Ndonjëherë kur nuk do, nuk do. Pirja dohanit shkurton cigare. Okej, qys.